Faleminderit, zonja nënkryetare e kuvendit. Në fakt, të dy zonjat që folën për atë që janë apo ndjen të diskriminuara nga gjuha e presidentit. Okej, dakord, presidenti në fakt duhet jetë gjithë përfshirës, por ju këtu e kishit, pse se hoqët? E nderuar Ministre Spiropalje, shikojeni këtë këtu. Ke vetëm 4 minuta nga deputetet e opozitës dhe plot 35 minuta nga pozita. A nuk është kjo diskriminuese? Zonja Spiropalje, nëse ju keni një konflikt me presidentin e Republikës, nuk mundet ta transferoni në parlament. Nëse ai ju fyen, mos harroni kur shprehjen shkodrane, kush fyn vedin. Këtë mos e harro kur. Po në rastet caktuara, edhe ju duhet jeni më e përmbajtur. Nëse ju jeni më e përmbajtur, normalisht këtu s'ka shanse të ketë muçizme, boj, gur, zhavor, por ju na keni diskriminuar edhe ne këtu. Kryeministri, dorë për dorë, qend let lejnë, karvani shko përpara. Ç'është është kjo? Nuk është diskriminuese? Pra, korrektoni kryeministrin në fjalën e tij dhe romët, egjiptianët, vllehët dhe të tjerë që s'kan vend në administratën tuaj. Duhet i hapni vendet. Megjithse keni 25 mandate të vjedhura, akoma thoni do marrim ne për 3 herë pushtetin. S'keni shanse, zero shanse i keni. Edhe e fundit që tem, ku ka më diskriminuese se sa një nga imamet e Tiranës mahet në ato që quhet Biz 41? Ç'është kjo? Ç'është ky diskriminim? Edhe të njerëzve që përfaqësojnë në një farë mënyrë edhe pas dënimit. Megjithatë për këtë do të ketë një interpelancë me ministrin e drejtësisë dhe ministrin e brendshëm e përsëris sa Muxhedin kanë në Shqipëri. Deputeti Kujtim Gjuzi, Partia Konservatore duhet ta di. Si janë, si jetojnë, ku jetojnë, a ka zërat vërtet apo jo brenda kampit në Keraç dhe në Manz që mbajnë me zor brenda atje? Po, do ta dim këtë. E njoftoj të gjithë shqiptarët se Kujtim Gjuzi në bashkëpunim me 3 deputet tjerë ka një ftesë nga Parlamenti i Republikës Islamike Tiranit, i cili ka në kujdestari 51 vende, që nuk i ka dhënë Kosovës të drejtën për të qenë si shtet. Do ta shohim në konsulencë me kryetarin, me miqtë tanë, britanik dhe amerikan, se na duhet ta bëjmë këtë vizitë apo jo. Faleminderit zonja nënkryetare. Faleminderit zoti Gjuzi, po zonja Spiropali. Një sqarim për deputetin parafolës, por dhe për publikun, se besoj meriton vëmendje kjo çështje. Zoti Gjuzi, Zoti Gjuzi, ne nuk e kemi zgjedhur presidentin e Republikës, se nëse ne do i kishim votat për të zgjedhur një president republike sipas mendësisë tonë dhe dëshirës tonë, jeni të sigurt që nuk ishte për t'i ardhur radha presidentit aktual, është zgjedhur me votat e tij. Kishte votat në kuvend? Po. Këto ishin kushtet në atë kohë dhe kjo është e vërteta. Ju mund të thoni ç'të doni, po kjo është vetëm për konsum politik. Për sa i përket çështjes së diskriminimit dhe fjalës që e përdorni pateklif, do ju them që është një fjalë me shumë peshë të cilën nuk mund ta përdorni në një mënyrë të tillë. Unë nuk ju referova një konflikti personal, se nuk kam me askënd, jo me presidentin e Republikës, ju fola për një mendësi, për një gjuhë dhe për një kategori caktuar që mendojnë se politika është një terren ku mund të shkallmojnë edhe qëndresën qytetare dhe komunikimin. Politika nuk është vendi i baltës, i sulmeve dhe i gjuhës të urrëties dhe diskriminimit që ka filluar të përngjajsoj me gjuhën e agimitar tani. Është vendi ku prodhohen ide, alternativa, ndryshime dhe ku njerëzit marrin shpresë. Frymëzimi që vjen nga institucione të tilla për qytetarët është dëmtues deri në detaj dhe ne duhet
Ne duhet i vëmë fre tani. Na detyron jo vetëm të qenurit deputet, po të qenurit qytetar, të qenurit prindër. Nuk mundet që fëmijët e Shqipërisë të dëgjojnë atë lloj gjuhe dhe më pas thonë pse ikin të rinjt. Ikin të rinjt se të rinjt nuk mund të durojnë të kenë në krye të shtetit individ të tillë që kanë shkallmuar çdo normë. Kjo është historia. Në rast sa më shpejt ne të adresojmë çështje të tilla që janë kardinale për komunikimin, për politikën, për qytetarinë, aq më shpejt do kemi edhe një politikë më të mirë dhe zgjedhje më të mira. Besoj se shpejti do ta marrin përgjigjen të gjithë, edhe ata që janë institucione, edhe ata që paguen në dorë, në për portale, në për kanale, në për jeta. Ju e dini shumë mirë se si paguen, po bëjnë mirë që dhe institucionet e shtetit, si parandalimi i pastrimit parave, tatimet, dhe këtu jam dakord dhe me kryetarin e grupit, të bëjnë punën e tyre sipas ligjit. Faleminderit. Faleminderit zonja Spiropali. Zoti Gjoni, por nuk ju përmendi fjalën. Për procedurë. Dakord.